Në nisje të gjykimit ndaj shkreve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, Ben Emerson, avokati i shkretarit të kuvendit të Kosovës, Kadri Veselit, ka kërkuar që të anullohet seanca e kësaj të martë pas vdekjes së avokatit të Kadri Veselit, Andrej Strong. Andrej ishte në Kosovë në fund të vitit 2004, ishte vullnetar si stazhier në ekipin mbrojtës të Ramush Haradinajt, ditë që Haradinaj u arrestua. Do që studimet në Vermont, dhe fakultetin juridik shkoj në Kosovë. Si student juridiku në fund të vitit 2004. Ishte vullnetar si stazhier me ekipin e mbrojtjes të Ramush Haradinaj, ditën që Ramush Haradinaj u arrestua më 2005. Jetoj në Kosovë për disa vite. Unë njoh me personat në Kosovë jashtëzakonisht shumë, fliste Shqip, mësoj të fliste Shqip, dhe ishte një person i shumë i angazhuar, si një person i huaj, ishte shumë i angazhuar për krijuar, për të ndihmuar një Kosovë të pavarur dhe të lirë. Ishte një njeri me shpirt mirë, plot dije, dhe miku më i ngushtë e besnik që mund të ketë një person në këtë jetë. Shumë persona e duan dhe shumë persona e respektojnë. Mirë, është kjo ajo çfarë ka thënë një pjesë ansaj Ben Emerson, avokati i shkretarit kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, si që shohim me lotën në sy, ndërko që mban këtë fjalim për mikun dhe bashkëpuntorin e ti në mbrojtje të Kadri Veselit, Andrej Stronga. I ka thënë se shumë persona e duan dhe shumë e respektojnë në Kosovë, e duan shumë atë, kalon pas partnerën dhe tre fëmijë, gruaja e ti ka kërkuar një kërkesë të posaçme që ta lejojnë të takohet me zotri Veseli në mënyrë që t'i përcjell ngushëllimet e tij për Andrej dhe shpresoj që të ketë dhe kjo kërkesë të plotësohet ai. Të gjithë do ta vajtojmë sot vdekjen e parakoshme tragjike të shokut dhe kolegut ton Andrej Strong, i ndjeri dhe të gjithë ne në ekipin e tij nuk kemi thjesht koleg, kemi qenë miq të ngushtë për 25 vjet, tha Emerson. Ndërkohë Avni Bytyçi, që është po kështu pjesë e ekipit të mbrojtës të ish kryeparlamentarit të Kosovës Kadri Veseli, duke reaguar për ndarjen nga jeta të Strong, ka shkruar se Andrej Strong me plot merite meriton titullin avokat mbrojtës i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ai kishte mbrojtur edhe zotin Haradinaj në Hagë. Andrej ishte amerikan, por me zemër ishte shqiptar, fliste bukur shqip dhe donte fort Kosovën. Ai jetoi duke mbrojtur historinë e luftës tonë çlirimtare. Më quante vlla në shqipe e më trajtonte si të tillë. Do të na mungoj shumë të gjithëve që e njohëm dhe e punuam me të, ngushëllime gruas së tij dhe tre fëmijëve që la pas. Faleminderit për të gjitha vlla, ka shkruar ai në rrjetin social Facebook.